낮에는 따스러운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자. Apartamenti 2X lëmis me sukses sezonin e ri në trim dhe Vision Plus, duke i rikthyer publikut shqiptar humorin e munguar. Formati më i dashur i humorit për shqiptarët zhvillohet si zakonisht në teatrin e Crystal Center, ku spektatorët ndoqën puntatën e parë të Apartamentit 2XL për këtë sezon. Shqiptarët në gjithë botën kanë ndjekur spektaklin e tyre të preferuar edhe përmes transmetimit satelitor të platformës String. Sukseset e sezoneve të kaluara bëjnë që tashmë Apartamenti 2XL të renditet në top listën e programeve më të dashura për shqiptarët. Papi! Papi! Po çka papi, papi? Një zero, një zero! Qa, dere në lipa, një qaka? Papi ka qenë komandant në që ka luftu! Ku që papi? Papi, dere! Fili, papi! Tash më dihet nga të gjithë se Apartamenti 2XL është i vetmi spektakl humori ku aktorët nuk kanë një skenar të mirë fillt për të ndjekur, por duhet të improvizojnë me gjithë shka. Pikërisht ky është edhe një nga detajet që e bën më të vështirë për të realizuar spektaklin, por edhe shumë të veçantë dhe më të këndshëm për të gjithë. Producenti Turian Hyska jep komandat, ndërsa në anën tjetër, Juli, Ermali, Genti, Liza, Albani dhe banorët e tjerë duhet sa kaq të improvizojnë. Një çast janë në tren, pastaj në anije, në avion e sa kaq mund të përfundojnë në burg, në një ishull të pabanuar apo në konviktin e vajzave. Ata mund të udhëtojnë edhe në kohë, kthehen prapa në vitet 70 apo në kohën e luftës së dytë botërore, të bëhen partizan, gjerman, balliste, komunist, e madje mund të udhëtojnë edhe drejtëse ardhmes për të na sjellë situata të tjera mjaft komike. O shpirt, o të vdesëm për ty, o Zot i madh. Hë? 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 Si pas traditës, Apartamenti ka gjithmonë një tëftuar special nga fusha e artit, politikës, diplomacisë apo shoqëria civile, i cili duhet të improvizoj një situatë të dhënë humori, së bashku me banorët e apartamentit. Kësaj herë e ftuara ishte këngëtarja e njohur kosovare Zanfina Ismaili, e cila ka falur emocionet veçanta për fansat e apartamentit, të cilët ndoqën VIP-in e tyre të preferuar në një situatë pazakont, ku edhe Zanfina, si gjithë të tjerve, ishte dashur të improvizoj. Të lutem shumë, jam dea që i respektojnë normat dhe nuk i kalojnë caqet. A nuk të tërheqë? Më tërheqëmi, më ke tërheqë ditë me kavëll. Por në fund të shfaqjes, natyrisht që nuk mund të mungoj kënga për të ftuarin special, të cilin banorët insistojnë ta kenë pjesë të apartamentit edhe këtë sezon. Unë të këndoj vetëm ti, dhe dëgjoj këtë melodi, Zoti Salim.